Dhe unë i them, trinjve dhe trejave në veçam ti, që ose ke vendos të bosh për vetën tënde, se Zotis s'ka nevoj, që ose ke vendos të bosh musliman dhe muslimane e mirë, besimtar dhe besimtare e ndershme, largohu shoqërisë keqe. Largohu ambienteve të këqija, jemi në Ramazan, s'ka të bëj farë. Ti më qofë se edhe Ramazan, rrinë në shoqëri të keqe, hiku shëndëria Ramazanit, hiku bekimi Ramazanit, hiku në prapë keqi nafët. Qovë se i madhi zote bekojnë këtë mujë madhështorë dhe ti rrinë në ambjendit këshia, hiku për një qeti Ramazanit. Ka të gjakë ku pësharu në barë, ka thëmë profeti, ju ka arë një mujë begat, o për të keshime, ja mërë, zve begatit ja atje. Kush e mban Ramazanin, po edhe 10 ditë që në fundit, me fushi, me potencë, duke e shtu, qovë se, ja ka ishtë vjeshtë do të dhenë, qovë se deri të një që në po flasë, pra pëthuj se 20 ditë të para, ke bot 50% adhurim, qoje 60-70. Sepse në 10% e fundit Ramazanit është nata 4. Nata 4 ti falë gjinave dhe jetës, nata 4 ti përsakton veprat nga një vit një vitin tjetër, dhe natën e 4 të lërsohen veprat sa një muaj, sa gjithë jetë ajo. Për këtë arsye, thjesht fare, kemi bërë deri tani, i japim dhe i fuqi, e ditën e Bayramit inshallah dalim si engjëj, i madh Zot, ne i këtë falë gjitha gjinave dhe jetës. Amin, ya Rabbel Alamin.